Investimet në infrastrukturën rrugore vazhdojnë të thithin miliona euro euron bifondet filestare të parashikuara, kontroli lartë i shtetit në një raport auditim bëj paset e fjerit dhe vlorës, ka dalë në përfundimin se zbatimi këtyre projekteve, ka shfaqhur problematikat të shumta, qështjet më shqetsuese lidhen me pagesat e po ashtu me mbajtjen e dokumentacionit. Auditi me objekt për përpëth shmërin e projektit të ndërtimit të këtyre dy bajpaseve ka konstatuar se nga ana e mbiqyruzve të punimeve në pagesat e ndërmjetme janë certifikuar punime të pakryera si rritje kostove të tyre e paparashikuar në vlerën 4.6 milion euro pa të vëshë. Raporti thekson se struktura drejtuese të arëshë nuk dorëzojnë tek banka, informacion në formatin e kërkuar në marveshqe, nuk mbajnë libra dhe registrat të regull të logarish, ku të pasyrohen sakt, hyrje të plota dhe të sakta për të gjitha transakcionet financiare dhe nuk është kryer as një auditim dhe të jetë parajqitur raport nga auditues të pavarur. Qeveria hapi qarkullimin e plot në bajpasin e vlorës gjatë kësaj vere, dërsa bajpasi fjeri të u hap në vitin 2020, Monitor shkruan se pas shpalljes fituese të kompanis italiane, Serenissima punimet pasuan me një kalvar zvaritje. Në vitin 2017, qeveria Rama prokuroi nga e para projekte dhe në 2018 u shpallën kompanit fituese, baj pas i fjerit është 22 km dhe a i vlorës me një gjatësi 29 km. Kostoja të dy projekteve është afërsisht 75 milion euro.